Përfaqësuesit më të lartë të Bullgarisë, Rumanisë, Austrisë, Hungarisë dhe Turqisë nënshkruan sot në Ankara marrëveshjen për ndërtimin e gazsjellësit Nabucco. Ky gazsjellës do të transportojë gazin natyror të Azisë Qendrore drejt Bashkimit Evropian, duke anashkaluar Rusinë. Gjatësia përfundimtare e gazsjellësit do të jetë 3300 kilometra, kostoja 7.9 miliardë euro. Fillimi i ndërtimit të tij është parashikuar në vitin 2011. Faza e dytë do të fillojë nga viti 2014 deri në vitin 2015, me zgjerimin e tij në drejtim të lindjes. Rusia nga ana tjetër në përpjekje për të ruajtur rolin e saj dominues, ka bërë planet e veta për transportimin e gazit nga rajoni i detit Kaspik për në Europë nëpërmjet gazsjellësit South Stream. Ky projekt mund të përfundojë më shpejt se Nabucco. Aktualisht Rusia plotson 60% të nevojave të Europës me gaz. Vendet e Ballkanit dhe Europës Juglindore e kanë provuar në kurriz, kur si pasojë mosmarrëveshjeve të Rusisë me Ukrainën, u braktisën në të ftohtë për shumë kohë.